Mirëmbrëma për gjithë nderuar teleshikues të News 24. Mirë se vini në Frontline, si çdo të martë dhe të njëjtën në orën 19:30 minuta jemi së bashku me betejat tona politike. Sot dita ka qenë tmerrsisht e ngarkuar me një inflacion të zhvillimeve politike, por jo vetëm, duke nisur me Parlamentin e Shqipërisë, i cili ka pasur shumë debate për sa i përket çështjes Arben Ahmetit, pra nisi zoti drama pse ai po hesht lidhur me largimin apo me mosdhënien ende të dakordësisë autorizimit nga ana e kuvendit në një mbledhje posaçme e lënë paraprakisht për të hënën, por debatet e shumta 4 orë në parlament mjaftuan që opozita në fakt të korë një sukses të sajnë ditën e sotme dhe të vendoset që autorizimit të jepet për gjatë ditës së nesër në një mbledhje të posaçme. Pra kemi një përshpejtim të orëve për të dhënë autorizimin për ish zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj. Nga ana tjetër, po paralelisht me parlamentin e Shqipërisë në Kosovë ka pasur ngjarje të cilat kanë shënuar ditën e sotme duke pasur edhe përleshje fizike atje. Albin Kurti ka qenë foltore, ka pasur fillimisht dhunë verbale, më pas për përfunduar tek përleshja fizike. Për gjitha këto, por jo vetëm, edhe një tjetër ish kryetar i bashkisë socialiste ka përfunduar në prangat e SPAK, pra ka aq shumë zhvillime sot, kam kënaqësinë t'i analizojmë me avokatin Spartak Ngjela. Faleminderit zoti Ngjela, mirë se vini sërish në Frontline. Gjithmonë kur ka lajme të SPAK-ut, jeni i pari që i komentoni dhe që sigurisht jepni ato verdiktet tuaja. E prisni. Mirëmbrëma. E prisnit largimin, arratisjen, mungesën e zotit Ahmetaj në këtë proces për para autorizimit që kuvendi ka, që SPAK-i ka kërkuar kuvendit për arestimin e ti. Po jemi të sigur që ka ikur dhe skthehet? Me pikë pyetje, është dhe kjo deri momentin që do t'jepet verdikti autorizimit, do të shohim? Dyshoj, sepse pyetja është këtu, pse donin ta çonin të hënën socialistët? Do më thënë, kanë shpresë që të kthehet. Pse do të qënën të hënën? E bërin sot, që ndryshimi ka? Shpresë që të kthehet duke levizur në rogoz letrimi negociata? Po edhe një herë, të lutem, se shdo bëja i problem tjetër, po proflasim për Ahmetajn tani. Oh. A i ka ikur, të premten the. Po. Dakord jemi? Po, të faktën po flasim për këtë, sot socialistët nuk donin këtë bëjë nesër. Dakord? Po. Po që ndryshim ka nga e premtja deri të hënën si kur të bëjë heqja imunitetit? Asgjë. Atëre pse kanë ngulur këmbë për këtë dhe pse u thyen, do të logjikojmë, kam për shqipën do kthehet ai, Ahmetaj. Pra, ju besoni që do më thonë socialistët ose Rama ka dashur kohë që të kthej Ahmetajn. Po, por ju mendoni që do të jetë një kthim i vullnetshëm i zotit Ahmetaj? Nuk ka vullnet, po si me se do ta do ta. Nuk ka asnjë garancie pasaj në mes. Nuk jo më garanci, ju lutem edhe një herë. Nuk po flasim fare për këto, se ajo pastaj është prallë. Ne po flasim për faktin. Pa? Fakti është ky që ata e shtyn, ata e kishin për të hënën dhe e bën të premten. Tani kjo. Por opozita ka kërkuar dhe më herët, ka kërkuar këtë hënën. Po kërkuar opozita më i zonj tani, a do më lësh të flas? Le të ketë kërkuar opozita, ne them çka për maxharanca. Jo opozita. S'ka një ndonjë opozita, ka numra. Tani vim këtu, çfarë do ta gjente? Do të gjente socialistët në rast se mirë, e kërkuan ata, ta çonin të hënën. Çka, pse e donin me çdo kusht të hënën? Flas për socialistët tani. Si e premtja, si e hëna për socialistët është e njëjta gjë. Ai do të iqet imuniteti. Pse nuk e çonin për të hënën? Tani kjo krijon një pikë pyetje. Mos ndoshta po prisnin që të kthehet Ahmetaj? Nuk e dim. Do presim të shikojmë. Mi pra, por, deri sa mazhoranca, deri në drekën e sotme, kishte vendosur ta shtynte, deri po të thash hënen, pra këtë për të... Një sekundë të mbaroj dhe unë pyetjen, se është pyetje tjetër. Apo kërkon të mban të peng, apo të mos bëj dorëzimi Arben Ahmetaj, nuk e diun ato, për të fituar ko, apo nuk për qfar? Nuk e janë prallë, nuk e diun ato, unë ditë them këtë, që ishte si regu... Që është të hënën. Si regu, da një të lutem, unë e mbylla historin time, si regu, fakti që ata e donin të hënën, dhe opozita e donte të premten, mendimi im është, deri këtu shkon mendimi, që si shduket ata kanë dashur kohë që ta kthejnë, si shduket Rama ka dashur kohë që të kthejnë Ahmetajn. Të shikojmë që ndodhi. Kaq, s'ka tjetër, nuk ka tjetër. Jo, po pa tjetër që ka tjetër, se ne do të vazhdojmë të analizojmë këtë çështje, zoti Ngjela. Asnjë